ju mbas ngjitjes në majën K2. Po mendoj normalisht nuk po ankohem, ka qenë shumë më mirë sa më afër përfundimit projektit, edhe mbështetja financiare ka qenë më e mirë për dallim me fillimet e para, ndoshta edhe kjo është arsyeja pse më ka marrë që ka gjatë projekti, sepse ka njerëz tjerë në botë që i kanë bo kripto ekspedita për një kohë shumë atë shkurt, mirë po qysh edhe den se na kemi folë, ko marrë disa herë këto, ekspeditat janë shumë shtrajta. Sa auta, sa është një ekspedit, mesatarisht, sepse se cila besoj që ndryshon mesatarisht, sa të kushton nga Prishtina, sërish në Prishtinë? Minimumi një ekspedit kushton 50.000 dolarë, minimumi, edhe maksimumi, për shembull, maja Shisha Pangma, që kjo është maja fundit, 35.000. Pse, kjo më shumë fish, tre fish më shumë? Po, për shkak se Shisha Pangma është në Kinë, edhe tash Himalajt janë mes Pakistanit, Kinës edhe Nepalit. Tash shtetet, varësisht prej politikave tyne, kanë fija të ndryshme të pagesave. Për shembull, Tibeti e ka më shtrajt, lehet për mungjit në maje. Përveç asaj na njomëza na prej momentit që lo Prishtinën, deri sa të kthena, dhe të të janë të gjitha të përfshime, me akomodim, me ushqim, me fjetje në përkampe, me ushqime në përkampe, plus shpesh ndodhë që kampet janë shumë largë prej fshatrave, duhet me u transportu ose me porters, ose me kafshë të ndryshme, ose edhe me helikopter, në varet sa largë është kampi bazë. Për këtë arsye ekspeditat janë shtrejta, edhe të njëjtën kohë, ndodhë që na jena me një ekspedit 3 javë, minimumi më ka ndodhë me qenë 3 javë, ose maksimumi 6 javë, edhe janë ekspedita gjata, kështu që do të ka shumë shpenzime, normalisht që edhe kompani që i organizojnë këto ekspeditat, i kanë edhe fitimet e tyre, po pa tjetër, ata punojnë, se të njëjtën punë e bëjdojnë në Kosovë, kështu që janë ekspedita shumë matë shtrejta në krasim me majat e tjera në për Evropë, të supozoj, po për këtë arsye projekti 14 majeve është projekti maj madh në alpinizëm, edhe bashkë për këtë arsye ka shumë pak njerëz në botë që i kanë përfunduar. Sa zgjati ekspedita e fundit? Ekspedita e fundit ka zgjatë 4 javë, jo bashkë qatë shumë sa tjerat, edhe kemi qenë ekip shumë mirë organizume, dhe sidomos për faktin që vitin e kalum, pas tragedisë që ka ndodhë vitin e kalum, dhe tëtë ka pas, si vjetë ka pas shumë a shumë regull, ekipet jënë konë shumë atë organizume, edhe Shisha Pangma ka qenë maja e fundit për shumë alpinistë të tjerë, deri para Shisha Pangmës dhe tëtë kanë qenë vetëm 5-6 vajzat që i kanë përfundu 14 majet, ndërkohë që si vjetë e ka përfundu Rusia parë, e ka përfundu Polakja parë, e ka përfundu Japonezja parë, Tajvanezja parë, dhe më thonjën, tash është dy fishu gati numri i vajzave që i kam përfundu 14 vajet. Përveç asaj, Maja Shisha Pangma në Kinë, në Tibet Kinë, ka qenë mbyllun për shumë vjetë, sepse Kina nuk donë ose nuk lejon me pas ndonjë marketing të keqë, në kuptimin që nëse ndodhë një aksident ose nëse vdekë dikush, atëherë ata mbyllin malin. Mirë po si vjetë kemi qenë shumë me fatë që e kanë hapë, kemi tentu në gjitjen, e kemi në gjitë kushtet që kanë qenë tepër të mira në favor tonin, për dalim me vitin e kaluar për shembull që kemi qenë rrezikun. Po dhe të njëjtën maje keni tentuar, apo edhe vitin e kaluar, aty ka ndodhë fatkeqësia? Po, po mendoj unë kom qenë, jam njëse fundit, prej krejt qasaj turmës grupeve.